17 dhe Kuvendit ka rekomanduar për miratim me rekomandimit e Komisionit Funksional. Gjithashtu dhe Komisioni për Buxhet dhe Financa ka shqyrtuar raportin vjetor financiar të performancës së zyrës kombëtare të auditimit për vitin 2017 dhe Kuvendit ka rekomanduar për miratim. Ftoj kush e dën fjalën në emër të Komisionit Zoti Andin Hoti në emër të Komisionit për mbikëqyrjen e financave ka fjalë. Faleminderit kryesues edhe një herë në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të komisionit, ne kemi dhënë vetëm kontributin tonë në komision për mbikëqyrjen e financave publike dhe i ftoj kolegët deputet që ta përkrajnë raportin vjetor të performancës zyrës kombëtare të auditimit për vitin 2017. Faleminderit. Zonja Safeta Dërgjona në emër të Komisionit për Buxhet dhe Financa. Faleminderit nën kryetar, të nderuar deputet. Komisioni për Buxhet dhe Financa ka shqyrtuar raportin vjetor të zyrës kombëtare të auditimit. Raporti vjetor është dorëzuar brenda afatit ligjor dhe sipas të dhënave të kërkuara. Raporti pasqyron të dhënat për buxhetin e miratuar, ndryshimet që kanë ndodhur gjatë vitit, si dhe të dhënat për shpenzimin e buxhetit sipas kategorive dhe nën kategorive ekonomike dhe klasifikimet në vitin paraprak. Buxheti fillestar i ndarë për zyrën kombëtare të auditimit ka qenë në shumën prej 2.397.000 euro. Buxheti pas rishikimit ka qenë në 2.416.000 euro, ndërsa buxheti përfundimtar ka qenë 2.381.000 euro. Nga kjo shumë janë shpenzuar 2.273.000 euro. Sipas kategorive ekonomike për paga dhe meditje janë realizuar 99.4%, mallra dhe shërbime 83.9% dhe shpenzime komunale 81.5%. Zyrës kombëtare të auditimit ka realizuar të hyra vetanake në shumën prej 2.415 euro, të cilat janë depozituar në buxhetin e Republikës së Kosovës. Komisioni për Buxhet dhe Financa në mbledhjen e mbajtur me datën 4 korrekt, pasi shqyrtoi raportin vjetor financiar të zyrës kombëtare të auditimit për vitin 2017, vlerësoj se raporti përmbush obligimet ligjore që dalin nga ligji për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësitë dhe i rekomandon Kuvendit që ta miratoj këtë raport. Faleminderit. Faleminderit. Radha është e përfaqësuesve të grupeve parlamentare, zoti Faton Topalli në emër të PSD-s. Të nderuar kryesues, të nderuar deputete, raporti performancës së zyrës auditorit të përgjithshëm është njëri prej raporteve të rralla të institucioneve të pavarura të Republikës Kosovës, i cili është në nivelin e detyrave dhe përgjegjësive që i takojnë një institucionit të pavarur. Unë shfrytëzoj këtë rast falenderoj auditorin dhe gjithë punonjësit të këtij institucioni të pavarur që për punën e mirë që bëjnë dhe t'i inkurajoj të vazhdojnë të bëjnë punën e cila u takon. Unë nuk kam vërejtje të punës së këtij institucioni në tërësi, megjithatë dua të shtroj një çështje e cila nuk ka të bëjë me rezultatet e punës, por barazinë gjinore brenda këtij institucioni. Në vitin 2015 thuhet në raportin e auditorit përgjithshëm për vitin 2017, numri i drejtoreshave në këtë institucion ishte 41.2%, ndërsa numri i drejtorëve 58.8%. Një vit më vonë, në vitin 2016, numri i drejtoreshave në këtë institucion është 36.8%, ndërsa numri i drejtorëve në përqindje 63.2%. Në vitin 2017, përqindja e drejtoreshave në këtë institucion është 29%, ndërsa i drejtorëve 71%. Nga raporti del që prej vitit 2015 deri në vitin 2017, jo vetëm që nuk është ngritur numri i grave drejtore, por ka shënuar një ngritje të vazhdueshme. Çështja e dytë, e cila dua të shtroj, ka të bëjë me raportimin për rekomandimet që jep auditori qeverisë së Republikës së Kosovës, institucioneve të pavarura dhe komunave. Ajo që mua më shqetëson është fakti që jepet në raportin e auditorit se
Jo vetëm që nuk kemi përmirësen zbatimin e rekomandimeve, por në përgjithësi kemi keqësim tek të gjitha organizatat buxhetore, përfshi këtu edhe komunat që kanë bërë një përparim shumë të vogël prej 4%. Për të qenë më konkret, dua të paraqes këto shifra të nxjerrura nga raporti. Në vitin 2016 janë zbatuar 28% e rekomandimeve në institucionet qendrore, ndërsa 37% kanë qenë në proces. 35% të rekomandimeve nuk janë adresuar fare. Nëse i bëjmë së bashku rekomandimet e paadresuara dhe ato që janë në proces, në vitin 2016 në nivelin qendror 72% e rekomandimeve nuk janë zbatuar. Në nivelin e institucioneve të pavarura, sipas të njëjtës logjik, 72% e rekomandimeve nuk janë zbatuar, ndërsa në nivelin lokal 76% e rekomandimeve gjithashtu nuk janë zbatuar. Në vitin 2015, në nivelin qendror, mos zbatueshmëria e rekomandimeve është 62%, pra më mirë se në një vit më herët. Në nivelin e institucioneve të pavarura, mos zbatueshmëria e rekomandimeve ka shifrën 53%, që është shumë e lartë se në vitin 2016. Në vitin 2015, 80% e rekomandimeve për komuna nuk janë zbatuar fare. Kjo situatë do duhet të ishte shumë shqetësuese për qeverinë. Pavarësisht faktit se po flasim për shifrat që lidhen me qeverisjen e kaluar, problemet e implementimit të rekomandimeve mbeten shumë shqetësuese sepse vitet kalojnë ndërsa situata mbetet e njëjtë, pra e pandryshueshme. Zyra kombëtare e auditorit është instrumenti më i mirë që kemi në shërbim të qeverisjes së mirë. Bazuar në faktet e prezantuara, del se ky institucion sikur punon kot, pasi që deri më tani nga asnjëra prej qeverive të drejtanishme nuk është marrë seriozisht me çështjen e zbatimit të rekomandimeve. Kuvendi i Kosovës, duke pas parazysh rezultatet që prezanton auditori i përgjithshëm, ka mjaft fakte për të detyruar qeverinë të ndërmarrë hapa konkret për implementimin e rekomandimeve, ndryshe ne i paguajmë kot 2 milion euro në vit për auditim dhe humbasim 10 miliona qindra të tjerë për shkak të mosbatimit të rekomandimeve. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Rasim Selmana në emër të AK-s. Faleminderit. Të nderuar deputet, auditori i përgjithshëm për dallim nga disa institucione tjera, sot në ka sjellur në Kuvend një raport i cili është shumë i mirë dhe i strukturuar mirë. Pra është i matshëm me një kornizë të pranuar ndërkombëtare të raportimit dhe i ilustruar me shifra e fakte. Së dyti, raporti vjen pasi që në fillim të vitit kemi pranuar një plan të punës dhe kështu kemi mundësi të bëjmë krahasimet e nevojshme. Prandaj mund të themi se kualiteti i raportimit në Kuvend është për të vlerësuar. Nga raporti shihet se zyra kombëtare këtë vit i ka kushtuar një vëmendje të veçantë auditimit të performancës në fusha me interes strategjik, paralelisht me realizimin e auditimeve të rregullsisë të gjitha organizatave publike. Po ashtu, zyra ka arritur mbyllëshmërinë e auditimeve të ndërmarrjeve publike, që është interes i Kuvendit dhe publikut, dhe besoj edhe i vetë ndërmarrjeve publike të audituara. Auditimi i 92 organizatave buxhetore është shumë i rëndësishëm, pasi raportet përmbajnë informata dhe rekomandime të rëndësishme për përmirësimin e menaxhimit ekonomik dhe financiar dhe për shfrytëzimin më të mirë të fondeve publike. Ky raport jep një informacion të bollshëm për punën e kësaj zyre gjatë vitit 2017. Po nëse lexojmë me kujdes misionin e saj që përmes auditimeve cilësore të fuqizojmë llogaridhënien në administratën publike për përdorimin efektiv, efikas dhe ekonomik të burimeve kombëtare, dhe nëse shtrojmë pyetjen sa është arritur ky qëllim, natyrisht se jo. Që zbatimi i rekomandimeve duhet që ne në Kuvend të mbajmë në llogaridhënie krejat institucioneve për mos zbatimin e rekomandimeve. Pra, nga ky raport del që ne duhet të punojmë më shumë që këto rekomandime të zbatohet. I ftoj deputetët që këtij raporti t'i japin përkraje. Faleminderit. Faleminderit, zonja
Albulena Bale Halimaj. Zoti Hoti, ose në rëfartelat, se po ulesh vend huj. Faleminderit kryesues, të nderuar deputet, grupi parlamentar Nisma Social-Demokrate ka trajtuar në gjitha analizat e saj raportin vjetor të zyrës kombëtare të auditimit. Duam të theksojmë se ky raport është i konstruktuar mirë, përmban fakte, po ajo që kisha dashur me ngritje dhe me trajtu këtu është që ende raporti konstaton temeta në menaxhimin e financave publike dhe në sistemin e prokurimit publik. Ajo që është më shqetësuese është që rekomandimet e cilat i nxjerr ky raport, auditori i zyrës kombëtare për organizatat buxhetore në të gjitha nivelet nuk zbatohen nga organizatat buxhetore dhe për me keq mendoj se edhe sistemi i drejtësisë ende nuk ka marrur veprime dhe ky raport nuk po trajtohet siç duhet dhe nuk është bërë një piknisje do të thoja për institucionet e cilat duhet të jenë në krye të detyrës për të siguruar një menaxhim të financave publike real sipas ligjit në fuqi dhe për të përmirësuar punën e sistemit të prokurimit publik në të gjitha organizatat buxhetore. Me te mund të konstatojmë se raporti si i tillë dhe puna e respektuar e tyre njerëzve që punojnë ato ende mbetet vetëm si një informacion për ne si deputet këtu, ndërsa për institucionet përkatëse, qoftë ato të cilat janë të thirrura për me marrë ndoshta edhe piknisin për të trajtuar disa çështje në aspektin e sistemit të drejtësisë, qoftë që organizata buxhetore nuk ka asnjë veprim dhe asnjë aktivitet i cili do të ndikonte dhe do të shtonte mosën e sigurisë dhe përmirësimin e sistemit të prokurimit publik edhe të menaxhimit financave publike. Për ndryshe ne si të tillë përkrahum, mbështesim punën atyre njerëzve atje, mirë po ata ndoshta një ditë do të gjenden në një situatë që do ta shohin se puna atyre është vetëm sa për një informacion para Kuvendit. Faleminderit. Faleminderit, nuk ka tjerë të paraqitur. Vazhdoj me pikën e 28 të ranit të ditës. Është shqyrtimi i raportit vjetor i autoritetit regulator të komunikimeve elektronike dhe postare për vitin 2017. Komisioni Funksional për Zhvillim Ekonomik, Infrastrukturë, Tregti, Industri dhe Zhvillim Rajonale ka shqyrtuar raportin vjetor të autoritetit regulator të komunikimeve elektronike dhe postare për vitin 2017 dhe Kuvendit i ka rekomanduar për miratim. Gjithashtu dhe Komisioni për Buxhet dhe Financa ka shqyrtuar raportin vjetor financiar të autoritetit regulator të komunikimeve elektronike dhe postare për vitin 2017 dhe Kuvendit i ka rekomanduar për miratim. Ftoj kryetarin e Komisionit për Zhvillim Ekonomik, Infrastrukturë dhe Zhvillim Rajonal, zonja Shala Berisha nuk është, zotin Muharrem Nitaj në vend të kryetarës për arsyetimin e raportit të Komisionit Funksional. Zotin Nitaj e keni fjalën. Faleminderit nën kryetar i Kuvendit, nderuar koleg deputet në mungesë të kryetarës Komisionit për Zhvillim Ekonomik, mund them se raporti vjetor i autoritetit regulator të komunikimeve elektronike dhe postare për vitin 2017 ndoshta është njëri prej raporteve të mira, prej raporteve cilësore, me vlerësimin se është ndër raportet e plota dhe të sakta. Komisioni, si që thatë dhe ju, e ka shqyrtuar dhe i ka rekomanduar Kuvendit Republikës Kosovës që ta miratoj me votën pro. Sa i përket deputetëve të aleancës, njëjtën kohë shfrytëzoj edhe qëndrimin e tyre. Në fakt edhe ne kemi analizuar, kemi shqyrtuar dhe vota jon do t'jetë pro këti raporti. Ndoshta i vetmi defekt i raportit vjetor të autoritetit regulator të komunikimeve elektronike, sikur edhe e shumë raporteve tjera, është se këto gjitha raportet vinë me një vonesë të konsiderueshme në Kuvendin e Kosovës, por kjo duket që është një defekt i funksionimit të Kuvendit dhe jo i këtyre autoriteteve. Faleminderit. Faleminderit. Në emër të Komisionit për Buxhet dhe Financa, zonja Hadërgjona e ka fjalën. Faleminderit nën kryetar, të nderuar kolegë deputet. Autoriteti regulativ për komunikime elektronike dhe postare ka dorëzuar në Kuvend raportin vjetor financiar për vitin 2017
brenda afatit ligjor dhe sipas të dhënave të kërkuara. Raporti pasqyron të dhënat për buxhetin e miratuar, ndryshimet të cilat kanë ndodhur gjatë vitit, si dhe të dhënat për shpenzimin e buxhetit sipas kategorive dhe nën kategorive ekonomike dhe krahasimet me vitet paraprake. Buxheti fillestar i ndarë për autoritetin rregullativ të komunikimit për komunikime elektronike dhe postare ka qenë 1.178.000 euro, buxheti me rishikim ishte 778.000 euro, ndërsa buxheti përfundimtar 707.762 euro. Duke përfshirë ndryshimet që kanë ndodhur me rishikimin e buxhetit dhe shkurtimet sipas vendimit të qeverisë. Nga kjo shumë janë shpenzuar 672.525 euro, apo 95.02% të buxhetit. Autoriteti rregullativ për komunikime elektronike dhe postare ka realizuar të hyra vetanake në shumën prej 4.478.000 euro, të cilat janë depozituar në buxhetin e Republikës së Kosovës. Sa i përket shpenzimeve sipas kategorive ekonomike, buxheti për paga dhe meditje është realizuar 100%, kurse për malla dhe shërbime 88% dhe për shpenzime komunale 92.62%. Komisioni për Buxhet dhe Financa në mbledhjen e mbajtur me datën 20/6/2018, pasi shqyrtoi raportin vjetor financiar të Autoritetit Rregullativ për Komunikime Elektronike dhe Postare për vitin 2017, vlerësoi se raporti përmbush obligimet ligjore për raportim që dalin nga ligji për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësitë dhe i rekomandon Kuvendit që ta miratojë këtë raport. Faleminderit. Faleminderit. Radha është e diskutuesve në emër të grupeve parlamentare, në emër të grupit parlamentar të PDK-s ka fjalën kryetari i grupit zoti Memli Krasniqi. Faleminderit, i nderuar kryesues, të nderuar deputet. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës e ka shqyrtuar raportin vjetor të Autoritetit Rregullator të Komunikimeve Elektronike dhe Postare për vitin 2017 dhe kemi konsideruar që ky raport ka paraqitur një gjendje reale, faktike të gjitha angazhimeve dhe aktiviteteve të këtij rregullatori gjatë vitit në fjalë. Ne im japim mbështetje miratimit të këtij raporti. Duhet të them që edhe në punën tonë në komision kemi pas rastin që udhëheqësit e arkepit takojmë dhe të diskutojmë për shumë tema të cilat ndërlidhen me punën e tyre dhe me autoritetin që kanë, dhe besojmë që edhe si institucion meriton jo vetëm që të mbështetet përmes miratimit raportit, po edhe përmes mbështetjes të vazhdueshme për të ngritur kapacitetet të cilat janë vlerësuar edhe në këtë raport që janë një nga problemet të cilat kanë ngecur në këtë autoritet. Faleminderit. Faleminderit, nuk ka tjerë të paraqitur, kalojmë në pikën e 29 të rënit të ditës, në shqyrtimi raportit vjetor të fundit të kursimeve pensionale të Kosovës për vitin 2017. Komisioni Funksional për Buxhet dhe Financa ka shqyrtuar raportin vjetor të fundit të kursimeve pensionale të Kosovës për vitin 2017 dhe Kuvend ka rekomanduar për miratim. Ftoi kryetarin e Komisionit për Buxhet dhe Financa, respektivisht zëvendësin Safeta Adërgjonaj për arsyetimin e raportit të Komisionit Funksional. Faleminderit nën kryetar, të nderuar deputet. Raporti vjetor i fondit të kursimeve pensionale të Kosovës për vitin 2017 është dorëzuar në Kuvend në pajtim me ligjin për fondet pensionale të Kosovës. Raporti përmban të dhënat për financimin dhe shpenzimet e fondit, duke përfshirë dhe aktivitetet, investimet, kontributin dhe pensionimet. Pjesë e raportit vjetor është edhe raporti i auditorit të pavarur dhe pasqyrave financiare për vitin 2017. Komisioni për Buxhet dhe Financa në mbledhjen e mbajtur me datën 18/7/2018 shqyrtoi raportin vjetor të fondit të kursimeve pensionale të Kosovës për vitin 2017 dhe vlerësoi se raporti përmban informacionet që kërkohen sipas ligjit, ku jepen informacione për investimin, sigurinë e fondit pensional, shumëllojshmërinë e investimit, fitimin maksimal në përputhje me sigurinë e fondit pensional dhe mirëmbajtjen dhe likuiditetin adekuat, gjë që tregon edhe performanca pozitive në kthimin e mjeteve të investuara në vlerë nominale prej 102.6 milion euro.
Raporti përmban edhe të dhënat për shpenzimet operacionale të fondit në përputhje me buxhetin e miratuar për vitin përkatës. Si rezultat, Komisioni ka vlerësuar se raporti vjetor i Fondit të Kursimeve Pensionale për vitin 2017 përmban obligimet ligjore për raportim dhe i ka rekomanduar Kuvendit për miratim të këtij raporti. Një çështje tjetër të cilën dëshirojmë të informojmë Kuvendin ka të bëjë me vendimin e bordit për nivelizimin e pagave të stafit menaxherial të fondit me pagat të stafit të ngjashëm të Bankës Qendrore të Kosovës. Sipas rekomandimeve të Kuvendit, me rastin e shqyrtimit raportit vjetor në vitin 2016, Komisioni për Buxhet dhe Financa ka rekomanduar, ka komunikuar në fakt me bordin drejtues dhe ju ka drejtuar një shkresë për zvoglimin e këtyre pagave, respektivisht për harmonizimin e pagave të stafit menaxherial të fondit me ato të Bankës Qendrore të Kosovës. Në përgjigje të kësaj kërkese të Komisionit, bordi ka njoftuar me shkrim se ka bërë nivelizimin e pagave të stafit menaxherial të fondit sipas kërkesave të Komisionit për Buxhet dhe Financa dhe ky harmonizim është bërë me stafin e Bankës Qendrore të Kosovës. Kjo është komunikuar edhe gojarisht nga kryesuesi i bordit me rastin kur ky ka paraqitur arsyeshmërinë e raportit të fondit në mbledhjen e Komisionit për Buxhet dhe Financa. Faleminderit. Faleminderit. Grupet parlamentare dëshon dikush fjalën? Zonja Safeta dërgjoni në emër të grupit parlamentar. Faleminderit nën kryetar. Raporti i Fondit të Kursimeve Pensionale për vitin 2016 është në harmoni me ligjin që rregullon fushëveprimtarinë e këtij institucione. Është raport i detalizuar dhe përmbajtësor. Nga raporti vrejmë se në vitin 2017 ka kthim nga mjetet e investuar për 102.6 milion euro, me një vlerësim neto të çmimit të njësisë për 6.5%. Investimet e Fondit të Kursimeve Pensionale të Kosovës në vitet e fundit kanë pasur kthim pozitiv në 9 vitet e fundit në vlerë 464.8 milion euro, ose me një rritje të çmimit të njësisë për 70.2%. Fondi ka pasur nën menaxhim në fund të vitit 2017 1.634 milion euro, kurse rritja neto gjatë vitit ka qenë 216 milion euro. Numri i kontribuesve aktiv gjatë vitit 2017 ka qenë 591.527 kontribues, ku shohim se llogaritë të reja të hapura në vitin 2017 kanë qenë 49.688 llogari. Sipas raportit që kemi në shqyrtim, Fondi i Kursimeve Pensionale ka investuar në tregjet financiare globale 90.3% të mjeteve nën menaxhim, kurse ekspozimi në Kosovë është 9.7%. Më gëzon fakti që deri me tani ka pasur stabilitet në tregjet financiare ndërkombëtare dhe ka pasur kthim pozitiv të këtyre mjeteve. Një trëndritje e lehtë e tregjeve financiare ndërkombëtare padyshim që do të reflektojë edhe në mjetet tona, siç ka ndodhur në vitet e krizës financiare ndërkombëtare gjatë viteve 2008-2009, kur kemi pasur kthim negativ të mjeteve të investuara. Nga raporti shohim se investimet janë bërë në 40 shtete, përfshirë këtu edhe Afrikën, Azinë dhe shumë vende të tjera. Mjetet tona, pra kursimet tona, qarkullojnë në 40 shtete të botës me një përqindje shumë e vogël e këtyre mjeteve qarkullon në vendin ton, sepse kështu e ka parapara dhe ligji. Mendoj se është koha të mendohet me seriozitet për mundësinë e qarkullimit të këtyre mjeteve në Kosovë e në të njëjtën kohë të ruhet vlera e mjeteve të fondit. Ne kemi një shkallë të ulët të zhvillimit ekonomik me një disbalans të madhe në mes të eksportit dhe importit, si pasojë e nivelit të ulët të prodhimtarisë vendore, e në anën tjetër, miliona euro të privatizimit dhe të kursimeve pensionale qarkullojnë jashtë vendit, ku ne po kontribuojmë në zhvillimin ekonomik të vendeve tjera e nuk po kontribuojmë me mjetët tona në zhvillimin e vendit tonë. Në disa faqe të raportit shohim të shkruar se ne po investojmë në të ardhmen. Si po investohet në të ardhmen me këto mjete, ku të gjitha mjetet qarkullojnë në tregjet ndërkombëtare. Nëse shikojmë demografinë e kontribuesve, vrejmë se vazhdon trendi i njëjtë. 68.8% e kontribuesve janë meshkuj, kurse 31.2% të kontribuesve janë femra.
Kosova duhet të ketë politika që stimulojnë punësimin e grave dhe vajzave në Kosovë. Për shpenzime operacionale, Fondi i kursimeve pensionale ka shpenzuar 1.181.000 euro, ku 760.852 euro apo 64% të mjeteve janë shpenzuar për pagat e stafit dhe të bordit. Nga raporti shohim se mesatarja e shpenzimeve të stafit është 1.919 euro, kurse mesatarja e shpenzimeve të bordit drejtues është 1.927 euro. Edhe përkundër faktit se këtu të gjithë anëtarët e bordit e kanë si punë dytësore këtë punë. Këtij raporti është bashkangjitur edhe raporti i auditorit, ku auditori ka dhënë opinion se pasqyrat financiare japin një pasqyrë të drejtë në të gjitha aspektet materiale dhe pasqyrat financiare janë përgatitur në përputhje me standardet ndërkombëtare të raportimit financiar. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës e përkrah rekomandimin e Komisionit për Buxhet dhe Financa për miratimin e raportit të Fondit Kursimeve Pensionale dhe rekomandon që të miratohet ky raport. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Blerim Kuqi ka fjalën. Faleminderit kryesues. Edhe grupi ynë parlamentar ka shqyrtu këtë raport dhe raporti përmban informacionet e duhura dhe ato që kërkohen sipas ligjit. Po grupi ynë parlamentar ka qenë i fokusuar në dy çështje kryesore që ne mendojmë se janë kryesore për fondin pensional. Në një është siguria e investimeve të këtij fondi, edhe ne rekomandojmë që bordi i fondit ta jep çdo herë në mbrana raportet një analizë të sigurisë e investimeve të fondit për vitet e ardhshme, qoftë për një periudhë 2 vjeçare ose 3 vjeçare. Tu e ditë që edhe pse dim që është e vështirë, po prioritet për këtë fond është siguria e investimeve. Numër 2 që kemi qenë të fokusum, apo çështja e dytë që kemi qenë të fokusum si grup parlamentar, dhe shohim të udhës që fondi, po edhe Kuvendi, të dalë me një rekomandim që këto fonde të i drejtojmë investimeve drejt investimet në Kosovë. Të pas parasysh se struktura apo koncepti jon financiar, buxheti i Kosovës është një ndër buxhetet më stabile në rajon, ndoshta edhe në Evropë, për arsye që ne vetë i dim, atëherë pse nuk shihet mundësia e investimeve në Kosovë të këtij fondi. Çdo shtet i cili ka një seriozitet që e din që është shtet, këtë fond e përdor për rritjen e treguesve ekonomik brenda vendit të vet. Është koha edhe momenti i duhur që edhe ne ta shërtojmë këtë mundësi, duke i rekomanduar bordit edhe fondit që investimet e ardhshme të jepni planifikim për investime në Kosovë. Ne shpesh marrim kredi të buta edhe kredi zhvillimore me kushte të cilat ky fond i jep investuesve të tjerë jashtë Kosovës. Atëherë pse nuk është një praktikë e tillë edhe ky fond të hyjë në raporte me shtetin ton për të investuar në Kosovë. Sidomos kjo analiza e riskut duhet të bëhet për vit të ardhshme. Si vjet, për shembull, është një treg jo shumë i sigurt, edhe nuk e di ky raport çfarë do të jetë për vitin 2018. Trendet janë të tilla që risku vitin 2018 do të jetë shumë më i madh se vitin 2017. Atëherë pse mos të bëhet një analizë edhe për vitin 2019? Është momenti i duhur edhe përmes komisionit që Komisioni për Buxhet dhe Financa ta jep një rekomandim, ta jep një propozim për shfrytëzimin e këtij fondi në një prioritet risku, në 2 prioritet investimet e këtij fondi në Kosovë. Ju falenderit. Faleminderit. Zoti Hoti ka fjalën. Faleminderit kryesues, të nderuar deputet, grupi parlamentar Nisma Socialdemokrate ka trajtuar raportin e fundit e kursime pensionale dhe nuk du t'i përsëris parafolësit, por ajo që vlen me e theksu, do të dëshiroj të them se më shqetëson qasja e mos angazhimit fare të këtij bordi që me gjetë në mënyrë analitike dhe shumë vlerësuese një mundësi se si këtu investimet kthehen në vend.
Kjo është të shqetësuese se vit pas viti nuk kemi asnjë çështje, asnjë ndryshim nga politikat e ndjekura deri më tani. Prandaj ne bëjmë thirrje, ashtu siç tha dhe zoti Kuçi, që Komisioni për Buxhet dhe Financat i rekomandoi, por edhe Kuvendi, këtij fundi që të hartohet një projekt, një plan i cili do të mundsonte mundësi investimi brenda në vend, sepse për ndryshe ne nuk mund të quajmë dhe nuk mund të pranojmë se ky fond po bën një zhvillim ekonomik. Faleminderit. Faleminderit, zoti Aradina e ka fjalën. Faleminderit kryesues. Në fakt unë jam ekspert i ekonomisë që është tepër shqetësuese, domethënë kur e dim që në Kosovë bankat japin me kamata deri 17%, ndërsa Kosova i posedon rreth 1,5 miliard euro jashtë Kosovës edhe shiten me 1%. Unë mendoj që edhe si parlament, po pse mos më thonë edhe me ftu edhe ministrin e financave, qoftë një interpelancë ose ne të kemi edhe debat parlamentar, po ashtu Komisioni për Buxhet dhe Financa që të nxjerrim disa konkluzat, kërkojmë për ekzekutivit të ndërmarrin masat që këto mjetet kthehen në Kosovë. Sepse absolut nuk ka logjik kur e dim për shkak çfarë gjendje ekonomike është në Kosovë, ndërsa këto mjete, siç e tha deputeti Adrgjona, për shkak janë të investuar në shtetet afrikane. Ne kemi më shumë nevojë këtu me këto mjete edhe ne ta kryjmë detyrën tonë si parlament, kërkojmë për ekzekutivit që vepron edhe ato fondet kthehen në Republikën e Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit. Nuk ka tjerë të paraqitur, po vazhdojmë me pikën e 30 të rënit të ditës. Shqyrtimi i raportit vjetor të radio-televizionit të Kosovës për vitin 2017, Komisioni Funksional për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media e ka shqyrtuar raportin vjetor të radio-televizionit të Kosovës për vitin 2017 dhe Kuvendi ka rekomanduar për miratim. Gjithashtu dhe Komisioni për Buxhet dhe Financa ka shqyrtuar raportin vjetor financiar të radio-televizionit të Kosovës për vitin 2017 dhe Kuvendi ka rekomanduar për miratim. Ftoj kryetarin e Komisionit për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media, zotin Najt Asani, për arsyetimin e raportit të Komisionit Funksional. Zoti Asani, keni fjalën. Faleminderit nën kryetar, përshëndetje për kolegët. Komisioni për Administratë Publike, Pushtet Lokale dhe Media ka shqyrtuar raportin e Radio-Televizionit të Kosovës për vitin 2017 me datën 22/6/2018. Ka analizuar këtë raport dhe të gjeturat që janë në raport janë në konform gjithë aty në rregullave që Radio-Televizioni i Kosovës ka vepruar, ka punuar me gjithë buxhetin që e ka pas, ka arritur objektivet për cilët dhe është aty edhe bordi, po neve na duhet që ky raport me disa sugjerime që duhet miratohet për në seancë dhe të jepet mundësi dhe vrejtë të tjera që i ka, po ashtu që i kemi dhënë të miratohen. Prandaj po kërkoj nga kolegët që ky raport për Radio-Televizionin e Kosovës, të cilin jemi në procedim edhe të ligjit për Radio-Televizionin e Kosovës, është në qeveri, presim që na kthehet shpejt, ta miratojmë dhe atë ligj që të japim mundësi që Radio-Televizioni i Kosovës të jetë konkurrent me televizionet tjera në Kosovë dhe në rajon. Faleminderit. Faleminderit. Ftoj zonin Safeta Adrgjona, nën kryetare e Komisionit për Buxhet dhe Financa, për arsyetimin e raportit me rekomandim në lidhje me raportin vjetor financiar. Faleminderit nën kryetar, të nderuar deputet. Radio-Televizioni i Kosovës ka dorëzuar në Kuvend raportin vjetor financiar për vitin 2017, sipas të dhënave të cilat i kërkon ligji i radio-televizionit. Raporti pasqyron të dhënat për buxhetin e miratuar, të dhënat për shpenzimet e buxhetit, sipas kategorive dhe nën kategorive ekonomike dhe të hyrat e realizuar të këtij institucioni për vitin 2017. Buxheti total i Radio-Televizionit të Kosovës për vitin 2017 ka qenë 13.215.000 euro, kurse buxheti i shpenzuar ishte 13.067.000 euro, apo 98.88%. Sa i përket burimit të hyrave nga buxheti i Kosovës, ka qenë 11 milion euro, të hyrat nga marketingu kanë qenë 1.973.000 euro, ndërsa të hyrat tjera 241.707 euro. Buxheti i shpenzuar sipas kategorive ekonomike është si në vijim. Shpenzimet për paga dhe meditje janë realizuar 100%, mallrat dhe shërbimet janë realizuar 121%,
kemi një tejkalim të shpenzimeve në këtë kategori për 21.95%, ndërsa buxheti realizuar për kategorinë shpenzime komunale është 81.51% dhe investime kapitale, për investime kapitale buxheti është i shpenzuar 50.91%. Komisioni për Buxhet dhe Financa në mbledhjen të cilën e ka mbajt dhe ka shqyrtuar këtë raport, ka ngritur disa çështje të cilat kanë të bëjnë me shpenzimet e këtij institucioni, siç janë shpenzimet për produksionet e pavara, shpenzimet të kontraktuara për korrespondent të jashtëm. Po ashtu është kërkuar sqarim edhe për numrin e madh të punëtorëve, i cili numër po shkon gjithnjë duke u rritur në këtë institucion, domethënë nga viti në vit. Përfaqësuesit e radio-televizionit të Kosovës kanë dhënë sqarime për gjitha këto çështje të cilat janë ngritur nga deputetët antar të këtij komisioni dhe në fund komisioni me datën 18 shtatit e ka vlerësuar se raporti i përmbush të gjitha obligimet të cilat parashihen me ligj për të raportuar dhe i ka rekomanduar Kuvendit që të miratojë këtë raport të radio-televizionit të Kosovës. Faleminderit. Faleminderit, fjalën e ka zoti Zonja Shqipe Pantina. Faleminderit kryesues, ndonë se në dukjet parë, raporti i RTK-s duket që është më i mirë, sepse është më ngjyra, kanë bën formë të përmbledhur, por në fakt kur e sheh përmbajtjen për fat keq ajo mbetet pothuajse e ngjashme me atë të viteve të mëhershme, ndonë duhet përshëndetur disa përpjekje të bordit në veçanti për të bërë disa ndryshime, gjithsesi përmirësime në punën e RTK-s. Por për fat të keq, radio-televizioni i Kosovës ende nuk drejtohet nga njerëz profesionist, por ai drejtohet nga politika. Edhe përderisa vazhdon të drejtohet nga politika, gjendja aty nuk ka për të ndryshuar dhe do vazhdoj të mbetet e njëjtë. U tha edhe nga Komisioni për Buxhet dhe Financa që ka pasur, do thot vazhdon të ketë keq përdorim të buxhetit, ku linjat për paga me ditje, gjithsesi ato për mallra dhe shërbime tejkalojnë parashikimin, përderisa asnjëherë nuk kanë arritur që as ti planifikojnë si duhet, e aq më pak të shpenzojnë si duhet ta zëm pjesën që i dedikohet investimeve kapitale. RTK-ja ende vazhdon të mbetet oazë për punësime partijake, militantëve, por edhe familjarëve, dhe po ashtu vazhdojnë të promovohen njerëz të cilët as nuk i plotësojnë kriteret për pozitat në cilat ata promovohen, por as nuk ndiqen të gjitha procedurat që duhet ndjekur për promovimin e tyre në pozitat e caktuara. Kohëve të fundit, RTK-ja po ashtu çdo herë më shumë po përdoret hapësira e saj më shumë për promovime personale, qoftë të deputetëve të ndryshme apo të drejtuesve të RTK-s, sësa një hapësirë e cila i dedikohet interesit publikut. Dhe këtu nuk e kam fjalën vetëm për emisionet informative të cilat i dedikohen politikës, por tashmë politikanët dhe drejtues tjerë kanë filluar të zënë hapësira të cilat dedikohen për argëtim dhe për sport. Pra politikanët janë shndruar tashmë edhe në ekspert të argëtimit dhe të sportit. Ndoshta kjo edhe disave ju shkon edhe më mirë. Nuk ka asnjë strategji e as më pak një vizion të qartë se cili është interesi i publikut të cilin duhet ta promovojë RTK-ja. Dhe shembulli më i mirë për ta ilustruar këtë, pasi që emisionet, programe tjera i kemi përmendur herave të tjera, është programi satelitor i cili i dedikohet diaspores. Këtë verë ne kemi takuar përfaqësues të ndryshëm të diasporës nga vendet e ndryshme kryesisht e Evropës, e të cilët kanë pas ankesa të mëdha me programet që RTK-ja i transmeton përmes programit satelitor e që kryesisht i dedikohet diasporës tonë. Ato transmetojnë muzikë e cila është pa shije dhe as pak nuk promovon as vlerat kulturore të shoqërisë tonë përgjithësi dhe aq më pak
interesat shtetërore të Kosovës. Pra edhe njëherë për ta ndruar gjendjen në radio-televizionin e Kosovës duhet të ndrohet mënyra e menaxhimit të saj. Ky institucion duhet të menaxhohet nga profesionistët e jo nga politikanët. E derisa vazhdon të menaxhohen nga politikanët, gjendja aty nuk ka për të përmirësuar. Prandaj edhe grupi jon parlamentar nuk do ta jap votën pro për raportin e RTK-s. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Selmonaj. Faleminderit të nderuar deputet. Raporti vjetor i RTK-s për vitin 2017 paraqet pothuajse gjendjen reale të transmetuesit publik, të arriturat dhe vështirësitë në të cilat është përballur ky transmetues gjatë vitit 2017. Dy problemet kryesore për transmetuesin publik vazhdojnë të mbeten çështja e financimit dhe e pronës. Këto dy sfida po e rrezikojnë të ardhmen e RTK-s. Po besojmë se me ligjin e ri për RTK-n, që pritet të procedohet shpejt këtu në Parlamentin e Kosovës, këto dy probleme, pra prona dhe financimi të zgjidhen. Po ashtu me ligjin e ri do të krijohen kushte për pavarësinë editoriale të transmetuesit publik dhe për gjithë këto kritika dhe pakënaqësi që po shprehen jo vetëm këtu në Parlament, por në përgjithësinë publik. Raporti i punës së Radio-Televizionit të Kosovës paraqet kryesisht aspektin përmbajtësor, editorial që tregon për përmbajtjen e programeve në 4 shtyllat e misionit të këtij transmetuesi, pra informimit, edukimit, argëtimit dhe kulturës. Sa i përket informimit, RTK mund themi se është relativisht i pasur me lajme, pasi që në kuadër të saj ka edhe kanalin e tretë, që është kanal i lajmeve 24 orë, por edhe i magazinave të ndryshme informative. Gjithashtu, RTK ka edhe web faqen e vet që përmbush mjaft mirë segmentin e informimit në RTK. Ndërsa sa i përket aspektit kulturor dhe aktues, shohim se edhe këtu ka mjaft programe të kësaj natyre. Nga raporti del se programet sportive në RTK janë të pasura, pothuajse të gjitha ngjarjet e rëndësishme sportive me interes nacional transmetohen. RTK ka mungesë të programit edukativ. Ende nuk po shohim mjaft programe edukative, e dim që realizimi i këtyre programeve është mjaft i shtrenjtë dhe e dim po ashtu mundësinë financiare të RTK-s, por menaxhmenti duhet të gjejë forma për të pasur sa më shumë program edukativ. Ndërsa sa i përket pasqyrave financiare, mendoj që auditori ka dhënë opinionin e vet dhe për te kësaj nuk kam s'ka shtoj, por se auditori ka vlerësuar se ka pas një menaxhim të drejtë të financave në RTK. Ne si grup parlamentar i japim përkraje këtij raporti. Faleminderit, nuk ka tjerë të paraqitur, diskutimet kanë përfunduar edhe deshte zoti Nitaj, po zoti Nitaj ka fjalën. Ndëgjova zotin Selmanaj, i cili në fund tha që ne si grup parlamentar do ta votojmë raportin lidhur me RTK-n. Unë duhet them që unë personalisht nuk do ta jap votën për këtë raport. Do me thënë nuk është qëndrimi unik i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Ka probleme shumë të mëdha Radio-Televizioni i Kosovës. Unë nuk po du t'i numëroj këtu, po i përmendi vetëm disa, duke filluar nga menaxhmenti, anshmëria politike, borxhet që i ka RTK-ja, dikush thot 4, dikush thot 6 milion, marketingu me kompensim, e deri të kontratat e dyshimta dhe të dëmshme për këtë medium. Prandaj, për hir të opinionit publik, duhet të them që nuk do të jap votën për këtij raporti. Faleminderit. Faleminderit zoti Nitaj. Tjerë nuk ka të paraqitur, atëherë i përmbyllim diskutimet edhe për pikën e 30 të rënit të ditës, që është shqyrtimi i raportit vjetor të Radio-Televizionit të Kosovës. Pika 31 është shqyrtimi i raportit vjetor të Autoritetit Regulativ të Ekurudhave për vitin 2017. Komisioni funksional për zhvillim ekonomik, infrastrukturë, tregti, industri dhe zhvillim rajonale ka shqyrtuar raportin vjetor të Autoritetit Regulativ të Ekurudhave për vitin 2017 dhe Kuvendit i ka rekomanduar për miratim.
Gjithashtu edhe Komisioni për Bugjet dhe Financa ka shqyrtuar raportin vjetor financiar të Autoritetit Regulativ të Hekurudhave për vitin 2017 dhe Kuvendi ka rekomanduar për miratim. Ju lutem qetësi. Ftoj kryetarin e Komisionit për Zhvillim Ekonomik, Infrastrukturë, Tregti dhe Industri, Zhvillim Rajonal, zonin Shala Berisha për arsyetimin e raportit të Komisionit Funksional. Doni ka ullë ose hadini ullë në bashkë e falni. Zonja Shala e keni fjallën. Faleminderit në kryetari Kuvendit, ndëruar kolegë dhe kolege deputet. Komisioni për Zhvillim Ekonomik, Tregti, Industri dhe Zhvillim Rajonal në bazë të nenit 72 të rregullorës së Kuvendit në mbledhjen e mbajtur me datë 12 qershor 2018 shqyrtoi raportin vjetor të punës për vitin 2017 të Autoritetit Regulativ të Hekurudhave. Kuvendit e rekomandon të miratohet ky raport. Arsyetim, në bazë të nenit 4 të ligjit numër 03L076 për Hekurudhat e Kosovës, Autoriteti Regulativ i Hekurudhave ja paraqet Kuvendit raportin vjetor të punës. Komisioni bazuar në nenin 72 të rregullorës ka shqyrtuar këtë raport dhe ka vlerësuar se raporti i punës për vitin 2017 i parashtruar nga Autoriteti Regulativ i Hekurudhave është në pajtim me nenin 4 të këtij ligji dhe i rekomandon Kuvendit për miratim. Gjithashtu, po shfrytëzoj rastin që në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës të shpreh mbështetjen tonë të miratimit në parim të këtij raporti të punës të Autoritetit Regulativ të Hekurudhave. Faleminderit. Faleminderit. Zonja Hadërgjona e ka fjallën në emër të Komisionit për Bugjet dhe Financa. Faleminderit në kryetar, të nderuar deputet. Autoriteti Regulatori i Hekurudhave ka dorëzuar në Kuvend raportin vjetor financiar për vitin 2017 brenda afatit ligjor dhe në pajtim me ligjin për Autoritetin Regulativ të Hekurudhave. Bugjeti fillestar i ndarë për Autoritetin Regulativ të Hekurudhave ka qenë në vlerë prej 303.823 euro. Bugjeti përfundimtar ishte 313.823, kurse bugjeti i shpenzuar ishte 291.300 euro, apo 92.82%. Bugjeti i shpenzuar sipas kategorive ekonomike ka qenë në paga dhe miditje 96.26%, malla dhe shërbime 87.12% dhe shpenzime komunale 98.47%. Autoriteti Regulativ i Hekurudhave ka realizuar të hyra në shumën prej 2.450 euro. Komisioni për Bugjet dhe Financa në mbledhjen e mbajtur me 25 korrik, pasi shqyrtoi raportin vjetor financiar të Autoritetit Regulativ të Hekurudhave për vitin 2017, ka vlerësuar se ky raport i plotëson të gjitha obligimet ligjore të parapara me ligjin për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësive dhe i rekomandon Kuvendit që ta miratojë këtë raport. Faleminderit. Faleminderit. Grupet parlamentare nuk janë paraqitur për diskutim, domethënë raporti është në rregull, nuk ka ndonjë vërejtje. Diskutimi konsiderohet i përfunduar, ngelet vetëm votimi për pikën 31 që është shqyrtimi i raportit vjetor të Autoritetit Regulativ të Hekurudhave për vitin 2017. Pika 32 të rënit të ditës është shqyrtimi i raportit vjetor të Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës për vitin 2017. Komisioni Funksional për Bugjet dhe Financa ka shqyrtuar raportin vjetor të Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës për vitin 2017 dhe Kuvendit i ka rekomanduar për miratim. Ftoj guvernatorin e Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës, zotin Fehmi Mehmeti, që para deputetëve të Kuvendit të paraqes dhe arsyetoj raportin vjetor të Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës për vitin 2017. Zoti Mehmeti, keni fjalën.
Faleminderit nënkryetar, nderuar nënkryetar, të nderuar deputet. Në bazë kërkesat paraparë me ligjin e Bankës Qendrore, ka kënaqësinë të jem para jush për të prezantuar raportin vjetor për vitin 2017. Raporti vjetor është përgatitur në pajtim me dispozitat përkatëse të ligjit të Bankës Qendrore të Republikës Kosovës në muajt e parë të vitit 2017. Pajtimin e 35 të ligjit të Bankës Qendrore dhe Bankës Qendrore me dhe rrjedhën të ligjit të Bankës Qendrore Kosova gjatë muajit qershor të vitit. Gjatë vitit 2017 banka arritur që me sukses ligjore duke siguruar një sistem dhe në shërbim të zhvillimit të vendit. Gjatë këtij viti vazhdua të avansoj në të gjitha sfera, vëmendje veçantë është kushtimi efikase për autoritetet financiare dhe publikun në përgjithësi. Lejon të prezantoj para ju Bankës Qendrore për vitin 2017 ekonomike në sektorin e jashtëm në sistemin financiar, kuadrat dhe funksioneve të Republikës Kosovës. Statement ka vazhdu të regjistrojë, ndërsa inflacioni ka vazhdu të jetë Bankës Qendrore Evropiane për kuimit ndaj sakut. Shkalla vjetore e rritjes së 17 ishte 2.4, kryesisht nga konsumi privat, pozicionet neto të eksporteve. Përimit ekonomik në nivel global të Bankës Qendrore Evropiane dhe të rikuperohet 17. Performanca faktikim pozitive dhe në duke u manifestuar me eksporteve të cilat dhanë kontributin e rritjes së këtyre ekonomike, si dhe ngritja e çmimeve kanë shtuar presion të cilat u reflektuar me një ngritje vjetore të inflacionit në 0.3%, sa është nivelli i Kosovës vazhdoi të rritet dhe sipas vlerësimeve preliminare të norma reale e rritjes ekonomike ishte 3.7%. Është gjeneruar kryesisht nga rritja e 0.7% përderisa të agjencionit të statistikave gjatë këtij viti ka shënuar një mbështetje e lartë malla nga jashtë, si dhe një ndër sfidat të vendit. Importeve prej 22 vite në importe prej 9.2% jetë e lartë, ku në vitin 200 traktar ishte 2.4 dhe 1.5%, deficiti i lartë traktari më kryesor në deficitin që në vitin 2017 5.1 milion euro që të bruto produktit vendobutit deficit dërjesë dhe kapitale vaste konsiderueshme nga rrimi 17 vlera remitese 759.2 milionë vjetore prej 9.9% që në vazhdimsi janë dëshmuar i financimit konstruktit diasporës në kuret dhe përmes shpenzimeve që drimit Kosovë, si dhe në vitin 2017 u karakterizuar me një rritje të shënuar vlerën për 200 euro në krahasim me vlerën sa ishte në vitin 2016. Me të uja direkte në Kosovë, stimet në sektorin edhe vitin 2017 përfaqësues të gjithë investimeve të uja, Liga Kosovës vazhdon të ketë pozicion të rrezuar me nivel të urtë të deficitit publik. Kosovë gjatë vitit
të fundit përmes borxhit për qeverinë ka arritur alternativa të ashtu për institucionet financiare që operojnë. Zhvillimet e nivelit përgjithësojnë të jenë e çmimeve në tregjet ndërkombëtare. Në tregjet ndërkombëtare u reflektoras ekonomia e vendit ishte prej 1.5% për dallim nga viti paraprak inflacioni prej 0. Aktiviteti i sistemit financiar është vetë. Sistemi financiar po vjen të qëndrueshëm, duke përfshirë të zhvillimit dhe në vendit. Aktiviteti të karakterizohet me rritje si rezultat të përmirësimit të kusheve dhe rritjes së kërkesave familjare. Në vitin e kredive arritën në 2.0 që paraqet 11.5%. Kreditimi gjithë së rritje ku vlerë të theksohet për sektorin ndërtimit, bujqësisë dhe 1%, 13.4% respektivisht. Farë mbetin ngjashëm me vitin për sektorin e tregtisë, të gjithë se kredive për kredive të sektorit bankar në murën e ndërmarrjeve që operat tregtare ka një shpërndarje me drejt sektorit më pak të kredit potencial për të do të ishte mjaft të bëshëm për ekonomi theksuar normat e interesit kreditim ndodhe 2 vitet të fundit që për lehtësimin e çastit dhe financa për këta sektor. Rol për garanci kreditore që vazhdueshëm të rritjes në euro në fund të vitit 2000 që ritmi të përshpejtuar të kreditimit e 17 përfitohet të kreditimit nga ona e kredi që për një kohë si një ndër pengesat kryesore në vitin 2017 vazhduan zbritur në nivelin mesatar. Në fund vitit 2017 interesin kredi ishte krahasuar me normën për 7.0. Mes të tjera të konkurencës dhe efikasitetit edhe përmirësimet të vazhdueshme në ambient. Prandaj vazhdimi i reforma klientë në afares do të mësoj për të financimit në ekonomimi i kostit të financimit kreditor edhe nga norma e interesit dhe depozitit të mëdhet ishte 1.3%. Së kreditive së bashku me zvogëlimin ka shënuar një progres të theksuar në financa, ka kushtet më të rëndësishme për ekonomi. Burimi i parë vazhdojnë të jenë depozitat dhe gjatë gjithë periudhës së funksionimit janë dëshmuar të jenë burim në vitin 2017 në sektorin bankar arritën që paraqet një rritje vjetë. Kjo që dëshmëria e publikut në sektorin bankar mbi bazën e stabilitetit karakterizuar këtë sektor që ti. Tregues të shëndetit financiar gjithsesi shënuar përmirësim të metodave dhe metudje, fundamentet dhe norma e kredive performative gjatë vitit zbritjen e treguar me normë prej 4.16. Kosova Vazhdimi të portfolës kreditore, sektori bankar vazhditetit që do të thotë se aftësitë e lartë për të treguar se likuiditetet e bankë në rreth 37.9 të lartë se sa minimumi këshën.
po ashtu sektorizuar me treguesin për 18.1% se sa minimumi kërkuar. Niveli I lartë I kapitalizimit treguar mjaft shumë kapital verët për të absorbuar pa rrezikuar mjetet performancë dhe përgjegjësi teknike financiare në Kosovë. Nacional që në rritje të nacionale dhe në rikthim pozitiv nga investimet që të shtohet vlera e kursimeve pensione asaj dhe sektorit pensional arrit me një rritje prej sektorit të sigurimeve para bruto në vitin 2007 prej 3.9%. Dhe se dëmet të paguara nga Kombëja Kosovare Sigurimit 8.8%. Saj performancë pozitive karakterizohet me humbje. Të madhe reflekton mas marë dhe mbikëqyrëse nga vës dhe përmirësimin e praktikave të sigurimit. Sektori vazhdoi të shërbejë sidomos për ndërmarrjet. Në vitin 2017 arriti 104 që paraqet mention. Norma mesatare e sektor arriti në 22 për vitin 2018 parashikimi sugjeroi se norma reale arriti se 4.4% pritet të investimet reale prej 10.1% për rritje të investimeve publike dhe investimet private. Në vazhdim me lejen kryesore të Bankës Qendrore për vitin 2000, cilësinë e regulatorit financiar gjatë vitit 2017 në avansimin e legislacionit legislacion me direktivat të bashkimit të ndërkombëtare duke që promovon zhvillim në këtë kuadër vlen të thithur me parafrimin e ekonomisë bankave me kornizë mbikëqyrës së sigurimeve në funksion të sigurimit të një financiar transparent gjithë përfshirë Kosova gjatë vitit 2017 ka procedura dhe praktikat e për gjitha institucionet fillojnë një kornizë dinamike, efikase, licencimit dhe regjistrimit qarë. Si rrëdhoi numri I Banka Qendrore në vitin 2000 rritje duke kontribuar të rregull financiar. Pas ka vazhduar të bëj qarë që operojnë në Kosovë hyrën përputhje me ligjet dhe Banka Qendrore obligon Kosovën Qendrore institucione financiare shërbime përkatëse bankare një ofertë kualitative dhe të gatshme. Po ashtu infrastrukturë efikase financiare efikas të sigurt bankare. Rritje në përvesti sisteme për aktivitet ekonomik, fletë në rritjen e formalitetin e kur pagesat me parat të gatshme. Gjimi mjetëve që janë në përgjithësi të bëhet përmes investorëve që hynë në kategorinë e fluide me një vlerësim kredit në shërbim të informimit dhe të publikoj materiale të cilat pasqyrojnë po ashtu funksioni statistikë në harmonizimin e metodave kombëtare. Vëmendje duhet të kushtojmë edhe avansimin duke siguruar live me që rast kemi ndërtuar të mbrëmshëm. Ashtu financiare
të prezentuar nota financiare e bankave qendrore u karakterizuar me rezultat për sa i përket bashkëpunimit në veçantë aktivitetin e bankës financiar përveç të cikut rreth sektorit ndërkombëtar, gjithashtu kemi qendrore të Republikës kështu përfaqësime organizata ndërkombëtare me shkrimin e marrëveshjes me kuptim që dhe për herë të parë është ftuar Raporti i Bankës Qendrore të Kosovës ofron të gjitha të dhënat për gjendjen ekonomike në përgjithësi, për ekonominë e Kosovës që përfshin sektorin real, sektorin fiskal, sektorin e jashtëm dhe sektorin financiar, duke përfshirë edhe mbikëqyrjen e institucioneve financiare dhe institucioneve tjera të licencuara nga Banka Qendrore e Kosovës. Përveç kësaj, raporti përmban shënimet e siguruara për autoritetin, komunitetin financiar dhe publikun, si dhe për zhvillimet e brendshme dhe bashkëpunimin rajonal dhe ndërkombëtar që ka pas Banka Qendrore për operacionet dhe punën e Bankës Qendrore gjatë vitit financiar që ka përfunduar, objektivat e politikave të saj dhe ngjarjet që kanë ndikuar në ekonominë e Kosovës, si dhe një parashikim mbi ekonominë në vitin vijus. Komisioni për Buxhet dhe Financa ka shqyrtuar raportin dhe ka vlerësuar se i njëjti përmban të dhënat dhe informatat që kërkon ligji për Bankën Qendrore të Republikës Kosovës dhe i ka rekomanduar Kuvendit që ta miratoj këtë raport. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Blerim Kuqi. Faleminderit kryesues. Para fillimisht si grup parlamentar po deklarojmë se do të votojmë raportin e Bankës Qendrore të Kosovës për vitin 2017. Po ashtu e falenderojmë zotin Mehmeti për një paraqitje mjaft të gjerë të këtij raporti edhe në këtë seancë. Sigurisht që bazohemi edhe në rekomandimin e Komisionit për Buxhet edhe Financa, siç e tha edhe zoja Adrexhonaj. Po ashtu ne konsiderojmë se ky raport përmban elemente të rëndësishme dhe në një mënyrë është një udhërrëfys i mirë për qeverinë e Kosovës për hartimin e politikave zhvillimore. Pra një bazament i të dhënave të duhura për hartimin e politikave zhvillimore. Duke pasur parasysh këtë çështje edhe duke pasur parasysh që ministri aktual i financave ka qenë udhëheqës i këtij institucioni të rëndësishëm, që ai së paku do ta ketë parasysh këtë raport për të hartuar edhe buxhetin e Republikës Kosovës, si edhe kornizat afatmesme buxhetore 2019-2021. Ne do të mësohemi si institucion që duhet të bazohemi në dhënat që i kanë institucionet kaq të rëndësishme çfarë është BÇK-a. Pra, ky është një bazament shumë i mirë për të hartu politika zhvillimore për vendin. Qofse qeveria jonë, qofse ministri aktual, ministri Hamza, do të bazohet në këtë raport, atëherë do të ketë shumë ma letë për të propozu një buxhet për vitin 2019, sidomos për kornizat afatmesme buxhetore. Ju falenderit. Falenderit. Fjalën e ka zonja Adrexhonaj. Falenderit nën kryetar, të nderuar deputet.
Dëshiroj të falenderoj shumë guvernatorin e Bankës Qendrore të Kosovës për këtë prezantim të detajuar të cilën e bëri sot këtu për aktivitetet e Bankës Qendrore të Kosovës gjatë vitit 2017, po ashtu për ofrimin e një raporti gjithëpërfshirës që neve si deputet na lehtëson shumë monitorimin e punës së këtij institucioni. Para së gjithash, raporti vjetor i Bankës Qendrore të Kosovës konstaton se sistemi financiar në vend ka një shkallë të kënaqshme të stabilitetit, i cili nënkupton se Banka Qendrore me sukses po zbaton objektivin primar të saj, që është ruajtja e stabilitetit financiar. Kjo për ne është shumë domethënëse sepse stabiliteti i sektorit financiar nuk nënkupton vetëm qëndrueshmërinë e vetë institucioneve financiare, por është një shtyllë shumë e rëndësishme e stabilitetit të përgjithshëm makroekonomik. Sipas raportit të Bankës Qendrore të Kosovës, vrem pra se ka një performancë të mirë bazuar në obligimet ligjore që ka ky institucion për nxitjen dhe mbajtjen e sistemit financiar stabil. Banka Qendrore e Kosovës ka licencuar, por edhe ka mbikëqyr institucionet financiare, siç janë bankat komerciale, sektorin e sigurimeve, sektorin pensional, sektorin e mikrofinancave dhe institucionet tjera financiare jo bankare. Banka Qendrore e Kosovës ka arritur të përgatisë dhe të publikojë analiza ekonomike mbi ekonominë e Kosovës, ku shohim se ekonomia e Kosovës ka pasur rritje ekonomike prej 3.7%, që është gjeneruar kryesisht nga rritja e investimeve, si dhe nga përmirësimi i pozicioneve neto eksporteve si rezultat i rritjes së eksportit të mallrave dhe sidomos rritjes së eksportit të shërbimeve. Bazuar në shifrat e publikuar të Bankës Qendrore të Republikës Kosovës, sipas qasjes së prodhimit, rritja ekonomike në vitet për të cilat raportohet ishte kryesisht rezultati i rritjes së vlerës së shtuar të aktivitetit të sektorit financiar, sektorit të ndërtimtarisë dhe sektorit të tregtisë. Edhe se sektori jashtëm është karakterizuar me zvoglim të deficitit të llogarisë rrjedhëse prej 425 milion euro, ka pasur një rënje prej 9% si rezultat i rritjes së bilancit pozitiv të shërbimeve, llogarisë të ardhurave parësore dhe dytësore. Prap deficiti i tregtisë së jashtme në mallra ka pasur rritje prej 7.6%, duke arritur vlerën në 2.7 miliard euro. Ky deficit i lartë është mbuluar përmes të ardhurave dytësore, të cilat paraqesin një të ardhur të pasigurt në të ardhmen, siç janë remitencat, që janë kategoria më e madhe në kuadër të llogarisë dytësore. Remitencat kanë pasur rritje për 9.9%, që ka arritur një vlerë për 759.2 milion euro, kurse investimet e huaja direkte kanë shënuar po ashtu rritje në vitin 2017, që vlen për të vlerësuar, për arsye se nga të dhënat e vitit 2015-2016 kemi pasur një tendencë të rënjes së investimeve të huaja direkte, kurse në vitin 2017 këto investime janë rritur për 30.8%, duke arritur vlerën e 287.8 milion euro. Niveli i ulët i eksporteve dhe investimeve të huaja në njërin anë dhe niveli i transferteve zyrtare dhe remitencave që janë të pasigurta në të ardhmen mund të shkaktojnë rënje të rritjes së ekonomisë. Për të ulur deficitin tregtar, kërkohen masa të politikave strukturore për të përmirësuar disbalancën e eksportit me import, që do të kontribuonin në uljen e deficitit tregtar, duke rritur kapacitetet e brendshme që japin impakt në zëvendësimin e importit dhe rritjen e eksportit. Duke pasur kujdes që në ekonominë tonë të tregut, meqense jemi përcaktuar për ekonomi të tregut, megjithatë nuk është e frytshme përpjekja për të paksuar konsumin e bazuar në mallrat e importit, por do të ishte shumë e dobishme çdo përpjekje për të zëvendësuar importin me prodhimin vendas, të paktën të së njëjtës cilësi, jo duke vendosur pengesa, por duke bërë zëvendësimin e qëndrueshëm të importeve me ristrukturimin e ekonomisë dhe krijimin e një klime të përshtatshme për biznesin privat që janë konsistent në nxitjen e eksportit. Prandaj mbetet obligim qeveritar që të merr masa të duhura, që të bëj përmirësimin dhe të krijoj kushte për rritjen e prodhimtarisë vendore që do të kontribuante në rritjen e eksportit.
Të nderuar deputet, siç e kem parë edhe nga raporti vjetor financiar, po e shohim edhe nga raporti vjetor financiar i qeverisë, po ashtu shohim edhe nga ky raport që sektori fiskal është karakterizuar me rritje të hyrave prej 5.3% dhe shpenzimeve për 5%. Borxhi publik si përqindje e brutoproduktit vendor është 16.6%, që siç është diskutuar me shumë herë edhe në këtë sallë të këtij kuvendi, ka pasur rritje për 2% krahasuar me vitin 2016 që ka qenë 14.6%. Të nderuar deputet, është më rëndësi të theksohet edhe stabiliteti që ka qenë në sektorin financiar, ku sipas raportit shohim se ka një qëndrueshmëri në këtë sektor. Për arsye se kredit jo performuese kanë qenë në rënje dhe ka një rënje në 3.1% krahasuar me vitin 2016 që ka qenë 4.9%. Të më thënë që ka një performancë të mirë sa i përket kredive jo performuese. Vlera e kredive është 2.5 miliard euro, apo ka pasur një rritje të kredive në 11.5%. Rritja e kredive ka qenë kryesisht për sektorin e tregtisë, ku ka pas rritje prej 26.2%, bujqësisë 13.4% dhe të prodhimit 9.3%. Ka zvoglim të normave të interesit në kredi në mesatare prej 6.8% që duhet të vlerësohet, me qenë se ka qenë kërkesë e vazhdueshme që këto norma të shkojnë në drejtim të rënjes. Burimi kryesor i financimit të sektorit financiar vazhdojnë të mbesin prap depozitat të mbledhura brenda vendit në vlerë prej 3.1 miliard euro, apo këto depozita kanë pas një rritje vjetore prej 6.8%. Nga raporti vret se sistemi pensional ka pasur rritje, në sektorin e sigurimeve ka pas vlerë të rritur të primeve, çka do të thotë që Banka Qendrore ka bërë një mbikëqyrje të mirë të këtyre sektorëve, pra edhe të sektorit pensional, edhe të sektorit të sigurimeve dhe të institucioneve të tjera që janë institucionet bankare, institucionet mikrofinanciare dhe ato financiare jo bankare. Unë dua ta ngris edhe një shqetësim të cilin e kam ngritur disa herë tjera, që ka të bëjë me mikrofinancat, të cilat funksionojnë, veprojnë si OJQ me status të beneficuar, të organizatës, ka statusin e organizatës jo profitabile dhe në fakt nuk paguan tatim dhe në anën tjetër krijojnë fitim. Këto institucione kanë rritur vlerën e kredive, sidomos në këtë vitin e fundit, dhe çka është më keqja, këto institucione japin kredi ekonomive familjare të cilat janë në nevojë, janë në gjendje të vështirë financiare, por norma e këtyre kredive është shumë e lartë dhe sipas raportimeve të Bankës Qendrore është 22.6%. Mbetet obligim i këtij kuvendi që të punojë intensivisht në përmirësimin e ligjit për institucionet mikrofinanciare, që të rregullojë statusin e institucioneve financiare, që këto institucionet mos kenë status të përfituesit publik, por të funksionojnë si mikrofinanca dhe të mbikëqyren nga Banka Qendrore. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike me kujdes e ka shqyrtuar raportin dhe ka dhënë rekomandimin që të miratohet një raport i tillë, dhe ftoj të gjithë deputetët e parlamentit që ta miratojnë raportin e Bankës Qendrore të Republikës Kosovës. Faleminderit. Derit, zoti Hoti ka fjalën. Faleminderit i nderuar kryesues, të nderuar deputet. Grupi parlamentar Nisma Social-Demokrate ka shqyrtuar me kujdes raportin e Bankës Qendrore të Kosovës, po ashtu falenderoj guvernatorin për një ekspoze që paraqiti dhe njëkohësisht i uroj detyrën dhe uroj që të ketë suksese në drejtimin e BÇK-s. Po ajo çka dua të theksoj, mendoj se i thanë para folsi disa çështje, po do të kam një qasje pak më ndryshe me ç'është edhe guvernatori këtu dhe besoj që dhe jam i bindur që është dashur të jetë edhe qeveria këtu, sepse është tepër më rëndësi kur kemi trajtim raportin e Bankës Qendrore të Kosovës. Nëse i shikojmë vlerat dhe dhonat që i ka shtruar ky raport, shihet se nuk mund të kemi dhe ndonjë dëshirë dhe entuziazëm për një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik në vend. Nëse shikohen raportet mes importit dhe eksportit, nëse shihet këto vlera,
Kjo jep një pasqyrim jo shpresdhënës për një zhvillim ekonomik që është duke ndodhur në vend. Nëse shifet investimi i huaj direkt, edhe këtu kemi ngecje. Dhe kjo nuk na garanton ndonjë tarme më të mirë se sa që kemi pas deri më tani. Ajo që dua të them për remitencat, i nderuar guvernator, remitencat jo që po vazhdojnë qëndrueshmërinë, është mirë që po vazhdojnë, pa ato janë bërë ndoshta të hyrat e vetme që po e ruajnë stabilitetin e vendit dhe të familjeve tona ekonomike. Unë do të ndaj këtë mendim dhe duhet të shfrytëzoj rastin të falenderoj të gjithë ata njerëz kudo që punojnë që me paratë e tyre ne jo vetëm që po i mbajmë familjet e tona, po e ruajmë edhe stabilitetin e vendit dhe mirëqenien e familjeve tona. Nëse shikohet në një çështje që preki pak deputeti Adërgjone që kemi bëjmë me mikrofinancat. Dhe nëse shikohet ajo pjesa tjetër që të bankat komerciale kemi rënje të normës interesit në 6%. Por besoj që ju do të pajtohej që këto banka komerciale i kanë shmangur kreditimet për ekonominë e mesme dhe për ekonominë familjare, duke i bartur dhe i rëntuar ato ekonomisë ekskluzivisht të nënshtrohen dhe të marrin kredi vetëm në këto mikrofinanca, në sektorin e mikrofinancave, i cili e ka një normë të lartë të interesit që do të thëshëm jo larg atyre fajde që jemi mësuar me dëgjune për kular të ndryshëm. 22.8% është një normë e interesit jashtëzakonisht e cila rëndën dhe nuk e lejon fare mu zhvillu ekonominë e mesme dhe ekonominë familjare, sado që rritet numri i kredimarrësve aty. Dhe ndoshta duke dëgjuar juve dhe duke lexuar raportin, krijojmë bindjen se qytetarët tonë janë më të disiplinuar në kthimin e krediteve. Por asnjëherë nuk po dëgjojmë se nga po i morrin ata ato para për të kthyer ato kredite, të cilat i morrin. Jo nga zhvillimi dhe nga ajo që e prodhon kreditin që e morrin, sidomos në mikrofinanca, por edhe ato para që ata i kthejnë i morrin nga remitencat dhe nga njerëzit, nga prindërit, nga vëllezërit, nga familjarët e tyre që punojnë në botën e jashtme. Prandaj ne po bëjmë thirrje sidomos Kuvendit dhe Komisionit për Buxhet që të ndryshojnë të politika sidomos në organizimin dhe në dhënien e licencave dhe ligjit për funksionimin e mikrofinancave që pajtojmë se janë organizata jo fitimpruse, po në realitet janë bërë një barë rënd dhe ndoshta është një bashkëpunim shumë i ngushtë i këtyre mikrofinancave me bankat komerciale, e cila po rëndon edhe njëherë po them jashtëzakonisht te mos kredimarrësi i cili është i detyruar me marr kredite. Unë po bëj thirrje që duhet të ndryshohen këto ligje të cilat janë në fuqi tani për tani. Faleminderit. Bravo. Faleminderit. Nuk ka tjerë të paraqitur. Besoj që këto sugjerimet me po dyshoj e s'po dyshoj, ose ka argumente ose s'ka argumente, prandaj besoj që edhe përgjegjësit e kanë parasysh këtë, sepse marrëveshjet dhe me ndryshu gjendje. Sepse kostoja mund të jetë më e madhe për neve si shtet se sa kostoja atyre që dëmtohen. Atër tjetë të paraqitur nuk ka, zoti drejtor, a keni, a dëshoni që guvernator më falë, a keni dëshirë që të thoni 2 fjalë tjera, apo të përfundojmë. Atëherë konsideroj që edhe kjo pikë e rënit të ditës, që është shqyrtimi i raportit vjetor të Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës për vitin 2017, është ezauru dhe po besoj që në seancën e ardhshme do të bëhet votimi. Edhe njëherë faleminderit zoti guvernator dhe po shpresoj që do të kemi përmirësime në funksionimin e sistemit bankar në Kosovë dhe gjithashtu në rritjen e buxhetit për Kosovën. Faleminderit. Pika e 33 e rënit të ditës është shqyrtimi i raportit vjetor të autoritetit të aviacionit civil për vitin 2017. Komisioni Funksionar për Zhvillim Ekonomik, Infrastrukturë, Tregti, Industri dhe Zhvillim Rajonal ka shqyrtuar raportin vjetor të autoritetit të aviacionit civil për vitin 2017 dhe Kuvendit i ka rekomanduar për miratim. Gjithashtu dhe Komisioni për Buxhet dhe Financa ka